Σηκώνει πακ με κρυάμπτο. Εγώ είπα χρειά που κάνω. Είστε wow, λίγο με κουμπτού αν φάρε. Δεν μπορεί να είναι τώρα. Δεν σηκώνει φάρε με σόλου ρε γάρα. Δεν θα είναι. Ούτε κερά. Δεν το καμπότσο. Τι σόλα δεν ήταν τώρα. Νοφάκ, νοφάκ. Ας πούμε του έτσι πρέζεντα είμαι. Παντήρι του τούτσα, πάντερι του τούτσα. My mom. Your drag mother. Hey, when are you gonna sell them? To sell them for okay, you? Do të nxjerr në shitje po përtoj. Se nuk di si fillohet, si bëhet. Kam në shtëpi do vetëm disa. Edicione limituar, jo shumë, do vetëm nuk janë në masë. Do ju abdetojnë kur do jenë në shqipi që dhe ju të më kemi prezentuaj me The Queen. Do të më përta për fjallë, se dhe zirja shikojnë. Unë besë se e njofin, audienca ime e njef Aleksi, ma dhe pyt vazhdimish, që bëhet me Aleksi, në afnisin më. Atëherë, Regana më ka kopjuar, se ishte ideja ime e para të pasurë me Aleksi, në kopta. Ta një këto shoqe, të besi kur s'kanë shoqe, po ti i hëpë të pranohë. Edhe ti marrin, përsa. Edhe, më duke se video e ju të dyve ka esë më shumë se video e në të dyve. Seriously? Ka esë më shumë. Jo, unë e dyqë, nga top video një në një. Unë të dyqë nga më shumë i natë. Unë me thënë të drejtën, ja kisha vënë në syrin Aleksit që në fillin. Ja kisha vënë. Që kur e njëftë, se unë e njëftë më përpara, përsa. Jo, unë e njofë virtualisht, ja kisha vënë syri që në fillim edhe përfitoha nga rasti që Eda e njofë ti personalisht edhe ju në gjitha edhe ju në gjitha edhe të nga Eda e njofë të me unë këshë e Eda të bakë të pasin jo, sa fakt, një e pa fashme nuk e të mirë, në fakt biseta ka qënë që të kam shuaj rru në duket. Po, kjo është ku gjitha me. Për të punën... Jo, për të punën e... Po jo, edhe ty të shkreta mu. Unë i shkreta. Për punën e produkteve dhe Reganët si ka shumë të mirë. Dhe në fakt Eda më tha që ti do... Eda më tha që ti po... Do në cirje në shqitje këtë produkt. Do në cirje në shqitje këtë në gjitësin e qërpim në më që të morë. Kam vuaj të urga i qërpim. Eda unë për shkak të vezire. Ja, edhe tani kanë gjithu me hajnë e këtë. Se që kanë unë e mbarova dhe kam përkuar një tjetër dhe mësot e dy. Dy! Super. Në këtë ishin qokat për sot, të besërmi. Ishin qokat për sot. Ne jemi friends for real, pra të dojë të akarëmi, nuk është ishte gjitha një reklam. Mos? Orange? Mos e nga të më vlajnë në malë. Orange është banori më pak i preferuar i shtëpisë. Pasi duke qënë se është i vogël është tejet energjik dhe banorët e tjerë nuk e kanë qef këtë energjit të tepruar. Do të nominojmë Orange-in këtë javë për të dalë nga shtëpia, edhe pse është banor i ri. Nuk po arrin të përshtatet me banorët e tjerë. Sa po u ktheva, kisha një takim pune dhe më pas ndërzova porositë e shopit dhe gjithashtu bëra blerjet e fundit për sa i përket zbukurimeve të vitit të ri. Do zbukurojmë pak edhe kuzhinën, gjithashtu dhe studion time për pak atmosferë. Pse jo? Gjithsesi nuk do jenë zbukurime over the top, siç kemi living room-in, por që gjithsesi të ndihet pak atmosfera e festave dhe atje. Mora pak gjyra me thëmë të drejtën, sepse disa gjyra që doja mu duken shumë overpriced. Çmimi nuk ishte në proporcion të drejt me cilësinë e tyre dhe me përdorimin që unë do t'i bëj. Kështu që mora vetëm pak gjyra. Tani t'u sistemoj me një vënd, them t'a bëj këtë video këtu tek Pema. Çfarë mora? Mora një peshqir kuzhine. Zakonisht, kur kam marrë këto peshqirat e kuzhinës, kanë qenë në set. Tre ose më shumë copë së bashku, ose dhe dy. Por, këtë të vitit ri ishin vetëm një.
kështu që do ta lajmë, do ta thajmë shpejt e shpejt që të mbajmë këto të vitit të ri, sepse nuk ja vlente të blija në dy, si që thash, çmimi ja të marrë ka faturën të atë rekord. Besë se atë kujtë nuk i përqen, po blenë disa gjera që shmimi 229 lek, pra 2500 lek vetëm këj peshqiri vogël i duar dhe më ndjarë që e madhe. Mora këtë pjatën me baba gjysh, me ndoj se jep gogja atmosferë dhe kjo pjata pjatanca kushtoj 299 lek, pra 3000 lek kjo pjatanca që do përdoret një muaj e gjysë. Tjetër mora dhe këtë gjën e thurur, sërish 299 lek, pra 3000 lek edhe këtë. Doja edhe një mbajtë e frutash, por nuk kishtë mbajtë e frutash, kështu të kushtë e kushtë e lashë. Mora gjithashtu një zbukurim të tillë. Më pëlqen shumë të zbukurimet kështu. Kam shumë si forma e kësaj. Dhe kë zbukurimi, unaza e qiriu me 3 mol, bëri 229 lek, pra 2500 lek. Kjo. Tani unë edhe ankojmë për çmime dhe i ka marrë. Vaja. Dhe këtë fundmi mora dy klëfe jastiqesh për jastiqet e studios. Dhe këto klëfet e jastiqeve desha dhe një batanie, po sinqerisht 10.000 lek një batanie e vogël për për një muaj e gjysë, më thash no. Kështu që gjitha këtë, kjo ishte një material shumë i mirë, më pëlqeu. Edhe kjo ishte më i lirë, yani diçka që është më mirë dhe është më lirë. Mora edhe këtë se më duk nice. Atër, këto klofet bën. Kaloj me të kuqin 399 lek, pra 4000 lek. Mos! Orange! Dy ishin gja shumë të tmeshëm, tani 3. Ky banori ri me energjin e re që është i ri. Pra energji e re, më këtoni që duhet të them. Ndërsa ky, ku jere? Kva fjastiku Merry Christmas! 499 lek, pra 5000 lek. Këto pra ishin zbukurimet e reja që mora. Dhe tani do t'ju tregoj se ku do t'i vendos, si do t'i vendos. Tek studio nuk është se bëra ndonjë dekorim kush e di se çfarë, thjesht për të dhënë idenë festave, kështu që janë vetëm këto dy jastiqet. Tek tavolina vura këtë, ndërsa tek backgroundi kam vendosur këto zbukurime. Besoj këtë pemën e keni parë, kam shtuar këtë dhe këtë qiriun, të cilin pretendoj ta ndez kur të bëj videot dhe po, mendoja të vendosja disa drita këtu, sepse kam nga të dritat që varen për në dritare, por ato janë me korrent, dhe e vetmja prizë që unë kam është kjo e kondicionerit, të cilën nuk që ndërmënd të heqë never, kështu që je, ka që ishte dekori përsa i përket studios. Tek kuzhina, si që thash, mora këtë, pasi nuk gjeta një mbajtë se frutash të kuqe, dhe mendoj se kjo ja ka dhën idene festave. Vendosa këtë zbukurimin këtu, mora këtë që në fakt ishte vazë lulesh, por unë e mora për të mbajtur enët dhe kaq. Përsa i përket pjesës së kushinës. Dhe gjithashtu kemi këtë pemën tjetër këtu. Hi mama. Mama. Paçim.